tani ka kërkuar që ta zgjas edhe me 2 muaj tjerë këtë afat. Kjo është antikushtetuese. Pra nuk mund ta zgjasësh ti afatin e fatkeqësisë natyrore me 2 muaj tjerë. Mund ta zgjatësh vetëm në periudhën 30 ditore. Pra, siç ka kërkuar në fillim, ashtu thot ligjit e kushtetuta, do të marrësh dhe 30 ditë tjera dhe kjo do të votohet sigurisht nga Parlamenti i Shqipërisë. Çfarë ka bërë kryeministri në këtë rast? Ka kërkuar 2 muaj për një herësh. Jo, kjo do duhet ndodhte që të merrej 30 ditë një herë dhe në rast se Shqipëria do kishte nevojë për masa tjera të që merren pra në kohë të fatkeqësisë natyrore, atëherë të shtoheshin dhe 30 ditë tjera në një datë tjetër caktuar ku do duhej ekskluzivisht të mblidhet Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Pra kjo është pika që mua më shqetëson në këto momente dhe që nuk është prekur as pak nga media shqiptare.